Me anë të Zot, me anë të hirit të Zotit ton, do të lexojmë nga Zbulesa, kapitulli i dytë dhe paragrafi i parë. Pra Zbulesa, nga kapitulli i dytë, Zbulesa ose Apokalipsi i Jezu Krishtit shfaqur Gjonit, kapitulli i dytë, paragrafi i parë. Angjëlli të Tekishës së Efesit shkruaj Këtë thot, a që mba në të shtatë ijet në të djathën e ti dhe që ecen në mes të shtatë shandanëve të prejari, Oni një veprat e tua mundin të ndërërimin të ndërë, edhe se si s'mund t'i dërështë të këqinët. Si mund t'i dërështë, ti i vuren në provë ata që pretendojnë se janë apostuit dhe nuk janë dhe i gjetë e gënje Ti ke dëruar, ke qëndrëshmëri dhe për hirtë e tim je munduar pa u lodhur, për kam diçka këndër tejet, sepse dashurin të ndërë të pare në le. Kujtohu pra se nga kjerën, pendohu dhe be veprat të para, Në mos do të vi së shpejti të ti dhe do të, sh... do të luaj shandanin të nga vendi vetë, nëse nuk pëndoesh. Por ti ke këte që ju rrën vërpër të në këllajitë vetë që ju rrëj edhe unë. Ku shka veshle të të dëgjoj, atë që u thot fruma kishavet, vetë, kujt fiton do të japë të haj nga pema jetës që është në mes të parajse së përëndis. Amin. Kisha e efesit është një kishë që veproj vazhdoj në mënyrë të lavdishme me apostullin Paul vazhdoi jo shumë vite përpara, por rreth viteve të 55 para pas Krishtit dhe tani kemi këtë që shkruhet nga Joni Zbulesa në vitin 95, do të thënë 40 vjet pas. Në qofë se 65 vjetë si kur unë, për para 25 vjetë isha 20 vjetë. Pra 20 vjetë për para, 20 vjetë më të lavdishmet. Unë gjili u predikuat herë në të gjithë azinë, në mënyrë të mërkullushme dhe më madhështi duke berë për E gjithë azia besoj dhe, dëgjuan dhe, dhe besuan dhe u kryua kisha e bukur e efesit, por dhe të gjitha kishat e azias të shtatë kishat që përshkruan këtu fjala e përëndis. Dhe pak vite më vonë, Nga 54-a, do më thënë në 60-ën dhe 62-ën, pas 6 vjetësh, rrëth vitëve 60-ë, dërgoj edhe një letër apostulli palë dërit kishës e efesit, një letër shumë të bukur, duke lafderuar këtë kishë, një kishë ku më të vërtet në të cilën lafderohej krishti. Kisha e shumica e besimtarve të gjithë se cili nga ato. Në 96-ën, shumë do të jetonin nga ajo kishë që besuan atë herë në 55-ën. Shumë do të ishin gjallë, do të theje që jetonin pra, pas 20 vjetës që kryua kisha. Shumë do të ishin gjallë ato që moren dhe ledzuan letër e apostolit palë në vitët 60-ët, dhe shumë do të ishin gjallë nga ata që e njoftë lavdine për endis deri në 95-ën apo 96-ën. Eshtë një kishë për të cilën Zotit Anime thotë, se ke shumë vepra të mira. Se ke e vlerëson mundin e Zoti mundin e kësaj kishe që bën vëllezër dhe motrat në atë kishë, se ka durim dhe mund të nduroj ose oh, aq ishe bukur e ka dallim të dalloj rrezikun të gënjeshtën nga e vërteta e Ka mundësin edhe të provoj, sepse ka dituri dhe menqëri duke i dhenë në provë ata që pretendojnë se si janë apostoje dhe vuan si kish e krishtit, por nuk i humbë shpresat e saja, nuk më paket. Një kish ku du të thonim vëlezër dhe besimtar të mërkullueshëm ku nuk mund t'ju gjesh dot në një munges, besim, shpres, durim, dashuri, dalim, vëlezër të sprovuar, por ajo që ka rëndësi, nuk është se që shohim ne, në vetën tonë apo të këtë tjiret, apo se që farë shohim të tjiret të këne. Qoftë ajo është se shohim ne në vetën tonë, apo të tjiret në ne, ne është shumë e keqe apo shumë e mirë nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është se qëfar shikon krishti në gjithë njerin nga ne, sepse nga ta që shikon krishti të gjithë njerin nga ne, më varet e ardhëmja jonë. Dhe e ardhëmja dikur nuk ishte ka që rezikshme, sepse prisnim se do të rriteshim, do të plakeshim, do të vijë zotit të namarë dhe në momentin e fundit akoba do të pëndoheshim dhe do të ciktim por e ardhmja tani është e pa dukshme. Sepse fundi i gjithë qka është afer, për një moment pa pritur, në atë moment që nuk e, pre, nuk e presim, dhe më thënë atë moment që nuk e mendojmë, thotë krishti për rëmbimin, ka për të dëgjuar boria dhe zeri kërë angelit dhe ka për të dëgjuar boria e përëndisë dhe duhet të jemi gati. dhe përgatitja juon varet nga ato gjëra që shikon Krishti në zemrën tënde, vëlla dhe motër. Dhe në zemrën time. Ajo që shikon Krishti në zemrën e bariu të kishës së Efesit, nga e cila mvaren nga e cili varen edhe njerëzit të tjerë, ajo që shikon në zemrën e babait që është në kishë ku nga i më varë e të gjithë familja, ato gjera që shikot të kënëna më varë e Nga i që shikot të këpleqet më varë e dhe motrat. Nga ato që shë të vëlezit dhe vjetër, ku të, të jenë tip i kopes dhe më varë shumë gjera nga këto. Nga ato gjera që shë tek vjaket, tek të këpleqet, të këpleqet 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 të cilët do të jenë shëmbull për kopën e Zotit dhe varen shumë njerëz nga këta. Kjo ka rëndësi. Sepse nuk je vetëm. Dhe që në mardhenjën të ndë me krishtin je vetëm. Por nuk je vetëm në... Sepse pranë të jetë njërez, ku mundesh ashtu si kurse duhet si pas fjales e përëndis, ti përfërcosh, ti ngushelosh dhe ti ndihmosh. Ose mund është ti skandalizosh dhe ti shemë bëshfare. Dhe është e shkruajtur se skandalet pa tjetë që du të vinë. Mirë ato njerët që du të i silë skandalet. Nuk është e mundur pra që një motër e vjetër, një grua, e një dhjaku apo e një plaku të kishës të mos jetë shembul në kishë, të thojtë vja një grua e shet e përëndis, pa nga mosha që ka. Të rindë të jenë shembul në kish, fëmijët të jenë shembul në kopen e zotit, gjithë se cilin nga ne të jetë shembul. Dhe shumë me te për përëndia të naruaj pleçt, dhe bariu i kishës që të jenë shembol, dhe familjet e tyre, gratit të tyre dhe femijet e tyre si se thot unë i Jezu Krishtit. Jo je si kur të doj zemra jon, as si kur të, më, si të mendoj logjika jon, grat me veshët të thjeshta, jo me mini fund, jo me robat të ndryshme të të dukshme, zotë të naruaj, me veshët të thjesht, me mirësi, me shëtërim dhe me pastërti, me respekt, Dhe shumë të tjera do të doja të thoja, por do të mund të thoja, por nuk dua të them. Por të gjithë i dim të tjerat. Në kishën e Krishtit nuk i je vetëm. është edhe Krishti që na shikon. Dhe Perëndis i përket që ti shoh të, të gjithë njerëzit. Dhe nga sjellja jon dhe mënyra jonë më varet mirësia e përëndis ndaj dajnesh për familjen tonë dhe për të gjitha ta që jemi me ta do më thenë. Sepse tek të këpopullë Izraelit i kështë të thenë atë herë, kështë të thenë gjera shumë seriozet duke i thenë, se edhe për ju, edhe për fëmije tuaj, edhe për një për i dhe mbesa tuaj, unë do të veproj, si pas mënyrës dhe, dhe si pas që li e Dhe kjo nuk është vetëm ku e shumë serioze, por e shohim dhe gjithë dit. Shohim mirësin e prendis të disa njërez të cilët mundohen dhe qëndrojnë dhe nuk e shohim atë të kënjërës të tjerë. Por kjo nuk të të thotë se për një moment kur të vinë vuajtjet dhe provat se janë nga mëkati. Jo, provat në jetën tonë vijnë qoftë vijnë për mësim, ku është edhe gjykimi dhe rregullimi, qoftë për të dhënë fryt, sikur se jerdhit për Krishtin ku nëpërmjet vujtjes së tij shpëtuam ne, apo qoftë për mëshirën e Perëndis, ku Zoti do të na ruaj nga diçka e keqe dhe na ndalon me një diçka shumë të vështirë, të na ruaj nga një diçka më e me keqe që mund të ndodhte dhe më rëndësishme nga të gjitha nuk na jep të drejtën për endia që të shohim pranë nesh për të gjikuar dhe për të folur për të tjiret. Duke thedë se në qofë se gjikoni, do të gjikoheni, në qofë se denoni, do të denoheni. Por ajo që na kërkon për endia është që të shohim brenda nesh, në zemrën tonë, në shpirtin tonë, në mendjen tonë dhe në zemrën tonë nëse me të vërtet është mësuesi e jonë krishti, nëse me të vërtet drejtu e jonë është krishti, të shohim nëse me të vërtet ati jonë është ati qelorë, nëse në të vërtet është udha e vërteta dhe jeta në jetën tonë krishti. Dhe në qoftë se jeta jonë frëmërore, caktohet si e pelqyshme për para për endisë, në se qëfar besojmë, në se qëfar jemi dhe në fundë në qëfar bejmë i them dhe një herë tjetër që të mos i harrojmë. ku je? Je bir i Perëndis, në të cilin në ku kënaqet Perëndia me ty. Ky është biri im i kënaqur, në të cilin jam kënaqur. A je bir i Perëndis, në të, të cilin kënaqet Perëndia? Cili është besimi i yt? Besimi yt është i fiksuar në fjalën e shkruar të, të Perëndis në këtë ungjill të vërtet në emër të Jezu Krishtit dhe kusht të drejton apo kusht të këshilon të këshilon fryma e shet apo fryma e botës të këshilon fryma e lavdisi përëndis apo të këshilon fryma e botës për ndjekjes që përndoqen pra Jezu Krishtin. Dhe nëse do në të shohesh se kush, apo se cila je, në që se do në të shohesh se kush të mëson, dhe se kush të drejton, që ndrë për para pas dhe shikoj pak vetën tënde. Nëse ke shumë në gjyra në, në, në vetën tënde, dhe jo një thjeshtësi, që ndrë për para fjale se përëndis dhe shikoj zemrën tënde, nëse është e pastër dhe nuk është e mbushur me hidhërime, akoma edhe me ligësi dhe shiko edhe frymën tënde ose mendjen tënde, nëse është një frym apo një mendje e përulur, dhe do të shohësh shumë mirë se kush je, se kush të mëson dhe se kush të drejton. Për këtë arsye na therrët dhe therrët kishën e Efesit. Edhe pse ke ke kaq shumë vepra të mira në durim, në dallim, në besim. Edhe pse ke kaq vepra të mira në mund apo në flijime, por të më mungon një diçka kaq e vogël, por kjo kaq e vogël sikurse është e shkruar se pak maja e bën gjithë brumin të zihet. Pra kaq gjë e vogël se nuk më don sikur më ke dashur përpara pra e le dashurin e parë. Veprat e tua nuk kanë të njetat levizje tani si kur kishin atëherë. Atëherë veprat e tua ja i beje me shumë dashuri, por tani veprat e tua behen pak me pak, me me pak dashuri. Mbas është që të dukesh, mbas i bën veprimet dhe punët nga që e ke zakon apo e ke dëtyrim, por nuk i bën për dashuri. Perëndia donë dashurin e plot. Një dashuri të plot ndaj ti, ku nuk mund të apër por mund t'ju ju them që t'ja kërkojnë për endisë. Nuk mundëm t'ju them se si e është kjo dashuri, ku thot fjalla për endisë se dashuria e krishtit të i kalon gjdo mendje, Nuk e di se çfarë do të thotë të duash Krishtin me gjithë zemrën, me gjithë shpirtin dhe me gjithë forcën tënde. Nuk e di se çfarë do të thotë. Të duash vëllain tënd sikur të ka dashur Krishti, apo sikur të dën Krishti. Nuk di ç'do të thotë të duash të afërmin tënd sikur veten tënde, mbasë mund ta fantazoj por nuk di sepse nuk kam eksperiencë për këtë. Por një gjë mundem t'ju them se ai që na këshillon dhe ai që na urdhëron, ai din ka provojat e tilla dhe mund të na jap. Por për ne mjafton që të pendohemi. Mjafton vetëm në çfarë themi se o Zot, jam i mangët, në shumë jam fajtor. Nuk jam i tillë Zot për me bej. Nuk mundem për me bej. Mbas e dua, por më jep dëshirë akoma më të madhe. Më ndihmo të jem bir i yt në të cilin kënaqesh. Të jem shërbëtor i yt në të cilin e mëson. Dhe të jem njëri të, të cilin e drejton. Sëpse kjo e pak ta, dashuria pra kur të paksohet ose kjo e vogla kur vazhdon të shtohet mungesa e dashurisë atëherë do të drejtoj që ta detyroj perëndin ta lëviz shënda, shandanin ton. Nuk e di se si ju a them se çfarë do të thotë kjo, por do të jetë e tmerrshme po të, të marr Zoti atë që të ka dhënë, sepse askush nuk mund të marr atë që të ka dhënë perëndia, por do të jetë e tmerrshme nuk e di se qëfar ke, por e di se qëfar dhe që të kesh, qëfar dhe të mirë që ti ke, krishti ta ka dhenë. Do të jetë e të mërshme të marë krishti të mirën që të ka dhenë. Dhe mos e shikoni vëlezër dhe motra, se kjo ka për të ndodhur të këtë tjere dhe jo të këtë tek mua sepse nëse është shkruajtur se gjykimi vazhdon nga shtëpia e Zotit dhe gjithse cilin nga ne e shtepi e përëndis e gjallë, sepse frima shetë banon në ne. Tempulli përëndis, dhe nga që shumë nuk i di, ju thash, dhe kam të drejtë, sepse nuk di shumë gjera, dhe nga që dhe apostulli palë dhe fjallat përëndis, e din se nuk dim, e din se qëfar dhëtë të thotë, nuk e din qëfar dhëtë të thotë të duam përëndin, të duam të afrëmin tonë, të duam njëri tjetrin nuk e di mirë se çfarë do të thotë nuk e di çfarë do të thotë të jem biri përendis, i Perëndisë i kënaqur në sytë përendis, të Perëndisë të më mësoj Krishti të më dhësoj frymë e shenjtë por një gjë e di se dua o Zot dhe mund të Perëndia ta bëjë në mua dhe për këtë arsye edhe lutet apostulli Paul duke thënë për këtë edhe un nuk pushoj se falënderuari Perëndin për të gjithë ju por duke kujtuar gjithmonë gjithë cilin nga ju në lutjet tuaja, në lutjet e mia, tha apostulli Paul të kisha e fesianëve në vitin 60 pas Krishtit. 35 vjet përpara se ti thoshte se kam diçka kundër teje. Për këtë arsye pendohu që të mos e lëvizi shandanin tënd nga vendi. Thot pra I lutëm përëndis që që jape frim zbuleset që të mësoni frim dituriet dhe frim zbuleset në njohurin e ti, tek paragrafi 17 kapitullu i parë. I lutëm përëndis dhe përëndiet tani i lutët për ju dhe për mua, që të na jape frim dituriet dhe frim zbuleset që të mundemi të njohim, që të ndryqohen syt e zemrës tonë sytë e mendjes tonë që të dini cila është shpresa e thirrjes sonë. A e ke kuptuar se pse të ka thirrur që të të bëj mbret në jetë të jetëve, që të mbretërosh në përjetësi, që të jesh i ngjashëm me Perëndin, që të banosh në përjetësi në lavdin e Perëndis. Nuk e ke kuptuar, asu nuk e kam kuptuar. Zot, më ndriqo me ndjen që të kuptojmë shpresën e thirrjes tënde, të kuptojmë se ku na për ku na ke thirrur. Nuk na ka thirrur të vim në kishë të qëndrojmë një 2 orë të hapse bashku, të agjërojmë së bashku dhe të lutemi. Por na ka thirrur që të jemi në përjetësi me te, në lavdinë e tij të ngjashëm me te, të mbretërojmë me engjëjt, me kryengjëjt, me kerubinët, me serafinët, me të gjitha fuqitë qiellore. Na jep o Zot të kuptojmë shpresën e thirjes tënde. Të kuptojmë se cila është ftesa, cila është ajo e ardhme që ka caktuar për ne, në qoftë se ne pendohemi, kthehemi dhe bëjmë veprat e para. Nëse ne pendohemi dhe i kërkojmë perëndis të na ndihmojë që të jemi sikur se na don Perëndia. e dyta apostulli Paul thot i lutem për endis që të jap frym deturie dhe frym zbulesës që të njihni se cila është pasuria e lavdisë së trashëgimisë së përendis në të shenjtë të tij unë di nga baba im se çfarë kam trashëguar un i njoh njerzit të cilët trashëguuan shumë pasuri nga prindërit e tyre por përëndia do të dim nga ati jonë qëllor se cila do të jetë trashegimi a jonë. Qëfar do të trashegojmë? Pasurin e lavdi së trashegimi së ti, por të këtë shetët do të bëhet kjo. Vetëm të këtë, këtë shetët. Të ka që janë të thirur, të ka që s'kanë për të mbajtër botën, asë gjerat s'kanë për të dashur gjerat e botës. Dhe e treta, cila është madhështia e jash zakonjsh me fuqis se përëndis ndaj neshqe besua, mundësisht thot si pas veprimit të forcës e fuqis se ti, me cilën forcë vepronë në jetën tënde përëndia, nuk mund të largohesh botës, djallit, sepse është i fortë, vetën në përmjet forcës së përëndis, sot jemi në kish. Vetën me forcën dhe fuqin e ti jemi sot këtu. Dhe është ajo të cilën e vurin e veprim në krishtin, duke rinë gjallur për se vdekur ishte, duke e ven të ule në të djathën e atit qëlor në vendet qëlore. Me këtë forcë nga shpëtoj në rilindi, na mbajnë dhe do të na çoj deri në rëmbimin e kishës. Nuk e di e, e saktë se nuk din, ma çfarë të dim me këtë mendje tonë të vogël. Çfarë mund të kuptojmë me këto sy, me këto vesh, me zemrën tonë? Mbretërin e lavdishme të përëndis, madhështin e jakësakonshme të fuqisë së ti që veprën në ne, Për këtë arsye, vallëzërt e motra ti largojmë syt e ton nga pranë nesh dhe të kërkojmë atin, birin dhe frymën e shejt, që të jetë ai mësuesi jon, që të jetë mësuesi jon dhe që të jetë ati jon qjellor. Amin.